Një minutë dërën para dëshmorët kombit. Davdi! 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 Institucionet komunale zoti, kryetari zoti Bekim Jashari, nën kryetari Nura, të ndëruar qytetarë. Edhe Nura. Nura dhe lështohë, këmë falë. Sot, po festojmë në 19 vjetorin e ramjes heroike të Mustafa Haxhivt, të martirit Bedri Haxhivt dhe të dëshmorit Kujtim Ahmeti. Kaluna në mëdhët vite, kujtimet jenë të fresta, ne që kemi qenë të moshuar dhe kena përjetuar luften,
e këna parë se qka kanë bërë ushtarë të ushtrisë kombëtare të Kosovës. Ushtari, sot dëshmori, Mustafa Haxhiu, ka qenë ndër ushtarë më të zotë, jo vetëm këtu në fshatin tonë, por edhe, mu i me thonë, edhe më gjerë. Ai rohërë kështë në fushën e nderit, duke imbrojtur të vrarët, duke nxirur kufumat, dhe duke imbrojtur populatën civile. Sot na kena dhimbje për te, mi por në këtë dhimbje e gjejmë edhe krenarin, e gjejmë atë. Nderuar familje dëshmore, invalidë dhe veteran të ushtrisë së Kosovës, nderuar këtuar komune, nderuar general, nderuar shtoku, nderuar fëmi, nderuar pranishëm. Për ne sot sa është ditë edhe më poshtë edhe ditë krenare. Ne edhe familjarët e tyre kemi me çka të krenohemi, me punën e tyre, me veprën e tyre, që dhe më të shtrejtë në ta jetë për këtë vend, për këtë liri që ne sot i gëzojmë, këtë liri dhe këtë shtetë. Ne e vënajtë që obligim të vazhdojmë rrugën e tyre dherë në fund. Ne e të obligim që të pakten moralisht ato familje të vizitojmë dhe të bëjmë të pamosh me pramirë për familje të tyre. Ju qoftë i letë dhe i Kosovës, lavdi të shmurët kombi. Mirë, falënderit. Nëse dikur edhe dekoratën, kryetari i qytetit të dalur nga lufta, zoti ishte në Gocate, dekoratën për heroin e Kosovës, Mustafa Haxhiu. Kem nderin dhe respektin që në emër të presidentit të Kosovës, me urdhër, heroi i Kosovës, të shpallët Mustafa Haxhiu, kam nderin që këtu pranë me është edhe kryetari, Bekim Jashari, edhe një ndër bitë e luftëtarëve që ne quajmë një komandant lindëror, djalin e Hamzi Jashari, që bashkëherë ndojmë këtë dekorat. E ftojmë familjen. Jam shumë krenare, që ricitoj poezi për ushtri slirimtore, metri shkron janë një mblim, u që këja emër i vërtit. Në këtë datë në 28 majt, kujtoj lavdin e ushtarit. Unë jam burë nga Drenica, në venat e mija që arkullon gjoku, prej të rnaci dheri në vlorë, shqiptaria mua më quen dëshmur. Nderi malë, nderi fisë, me vepta të më dhana nderën gjyshë. Tribalia jo të erën, sa toka, jej vleshëm sa krejt Kosova!